29 tetuar, do më thovë një vjesht e vonë me një ditë e bukur, të mirë, gjendim në pjesën e Belegut, realisht aja është maja Rupsit, ma tonë, për bolë më Gjeravicën, është edhe burimi lumbarë nga dy liçejt, liçeni Zemër dhe liçeni Trëpujës, si dy dekt më të me ujin, me sasin e ujit më të madhe, ndërsa dhe kjo pjesa këtu e Belegut, edhe tje, pjesa tjetër e Rëshkëdullit bashkohen poshtë në Bistricën apo lumbardhën e Deçanit që quhet. Kjo është moja Marioshit me lartësi prej 2522 metra që ndon stanët e Belegut me të Rëshkëdullit. Ndërsa nën të janë stanët e Prilepit. Krejt me tutje atje është ajo moja Strelcit që quhet, tani më ka shkuar dhe asfalti deri tek një restoran deri afër nën mojen. Edhe siç e tha edhe para fulsi Avdiu është moja mpret, apo edhe moja e veternikut, a? A qëfar lës? Po qëfar lës, për fërës rëmë? Dhe sa të krej tutje atje, shien pjesë të istogut, a në të mojt, komplet, janë pjesë të rrugoves, edhe na jemi në shtegu në pikso Balkans, ose mojët e Balkanit, një ndër shtigjet më të frekuentuara në këtë pjesë, që lidhën me, me Shqiprin, me plavën, vuthajnë dhe thejthin e gjithatë. Faleminderit mësor. Faleminderit shumë se më nuk pak faleminderit. Faleminderit. Vetëm pas ka dhuë. Ja ditë të morëve. Të rom për liri. Në bjesht të Belegut. Ja ditë të morëve. La vlinë të shmorët limon la të shmorina e gjithë të shmorët të ronë për liri. Vendi në molin e Belegut, mjeshtë e Belegut, ku shumë të shmorë kanë ra, la vlinë të gjithë të shmorë u qoftë. Ja pra e gjitha, i vizituum të gjitha vendet. Rejt e komit, Teron, në kufirin shqiptar e shqiptar. Bjesht e Belegut. Bjesht e Belegut. Lav di u qoft. Strogofini, mali zi Shqipni në Kosovë. Tu e pro. Tash jemi në bjeshtë e Belegut. Në vendin është ratë shmuar limon Latif Morina. Lavdi gjithë dëshmuarve. E mojës me to? Po, shëndetje. Shëndetje? Një vjeni
jeni kështon, jeni në Trakufirin, Kosov, Shqipëri, Malizi. Jemi në Trakufirin, Kosov, Shqipëri, Malizi, atje poshë, si jenë disa të banat të Shqipëris, sigurisht këto afër Dobërdolit, një fshati quaj të Dobërdat, Dobërdat kemi dhe në Kosovë atje, pasaj atje në arsush një pjesë, një shtesë, kujdes, këto është dhen i bukur, atje dikon prapa shtëji të Gjeravis, apo më duhet, se mi qatë, e kështë, e këdi, a o që, a këna, a këna banu në qëtuna, a që tje, a masë të një djetë.